Shikuesa ABC News, ju përshëndes, unë jam Fabiola Hoxha, kjo është edicioni i mesditës, nisi me lajme 8 zyrtar të burgut të Durrësit, u vu në pranga pas arratisjes të burgosurit Altin Doci. Ata janë zëvendët shefi i policisë të burgut, krye infermieri i spitalit të burgut, 5 efektivët që shoqëruan Docin dhe një punonjëse e shërbimit të brendshëm të burgut. Altin Doci u shoqërua në spitalin e Durrësit me ambulancë dhe pa pranga, edhe pse i arrestuar me dyshime për vrasje, Doci nuk ishte masa të shtuara sigurie, çka i dha mundësinë e arratisjes nga spitali. Kontrolli po kryen gjithashtu edhe në Durrës dhe Tiranë, ku dyshohet se mund të fshihet Doci pas arratisjes. 8 zyrtar të burgut të Durrësit u vu në pranga pas arratisjes së të burgosurit Altin Doci nga spitali i Durrësit, ku ishte dërguar për disa vizita mjekësore. Të arrestuarit janë Aulon Çuko, kryeinfermieri i burgut të Durrësit, Desdemon Pazaj, zëvendës shefi i policisë së burgut të Durrësit, efektivët e burgut që e shoqëronin Docin, Dorian Saraçi, Salif Ferollari, Preng Marvataj, Fatjon Baçi, Aranit Çela dhe punonjësja e shërbimit të brendshëm të burgut, Violeta Uka. Ata pohetohen për shpërdorim detyre dhe mos respektim të masave të shoqërimit të burgosurve. Në pamjet e kamerave të sigurisë së spitalit të Durrësit, shihet se Altin Doci është çuar në spital me autoambulancë i paprangosur, edhe pse një person me rrezikshmëri të lartë i arrestuar për dyshimet për disa vrasje. Shoqërimi i Altin Docit nuk është kryer në masa të shtuara sigurie, çka i dha atij mundësinë e arratisjes nga spitali. Pamjet tregojnë daljen e tij me vrap në oborrin e spitalit dhe largimin me një makinë tip Audi të zezë që e priste jashtë. Nga hetimet e deritanishme, kjo makinë i përket një personi gjithashtu me precedent penal. Plani i arratisjes së Docit duket i mirë organizuar dhe në të dyshohet se janë përfshirë persona të jashtëm që e kanë pritur pas largimit nga spitali, por dhe personel brenda burgut të Durrësit që mund ta kenë ndihmuar për arratisjen. Policia vazhdon prej ditës së djeshme kërkimet për të arratisurin Altin Doci. Kontrolle janë kryer dhe në disa zona në kryeqytet si në Astir, Don Bosco, Selit dhe Yzberisht, ku ka dyshime se fshihet ai. Në banesën e tij në Yzberisht, familjarët e Docit thanë se nuk kanë asnjë dieni për vendodhjen e tij. Altin Doci ishte arrestuar në vitin 2020 dhe ishte akuzuar nga SPAK për 4 vrasjet në Durrës, edhe pse kishte fituar pafajësi për to. Doci është nën hetim nga SPAK për masakrën e Bradasheshit, pasi emri i tij u përmend në rrëfimet e të penduarve të drejtësisë Nureddin Dumani dhe Erion Alibej. I arratisuri Altin Doci u arrestua gjatë operacionit Plumbi i Artë si i përfshirë në bandën kriminale. Altin Doci ka qenë i dyshuar për vrasjen e 4 personave, fillimisht 2 vëllezërve Besmir dhe Viktor Haxhiaj në Durrës dhe ekzekutimin e 2 personave të tjerë në vitin 2020, Angelo Avdia dhe Dorian Shkozën. Por më 2 prill të vitit 2024, gjykata e posaçme ka pushuar të gjitha akuzat ndaj Altin Docit, përfshirë edhe dyshimi për vrasjen e Dorian Shkozës dhe Angelo Avdias, duke shpallur të pafajshëm. Ishin dëshmitë të arrestuarit Klevi Salla, i cili e përfshinte Altin Doci në këto 4 vrasje, por gjykata e posaçme nuk u bind nga këto dëshmi, çka bëri që të marrë pafajësinë. Nga ana tjetër, për vrasjen e 2 vëllezërve Haxhia, gjykata e posaçme dënoi me 25 vite burg Klevi Sallën. Megjithëse Altin Doci fitoi pafajësi në vitin 2024, ai nuk mundi të dalë nga burgu pasi prokuroria e posaçme ka ngritur akuzat të tjera kundër tij pas dëshmive të Nureddin Dumanit, i cili e përfshin në disa ngjarje të rënda. Në dëshmi të dhëna në SPAK nga i penduari i drejtësisë Nureddin Dumani, Klevi Salla dyshohet si pjesëmarrës në vrasjen e Andi Zylyfit dhe plagosjen e Ardit Turuçit, kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal. Gjithashtu, Doci mbahej në burg edhe për veprat penale, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, shpërthyese dhe i municionit, e kryer në bashkëpunim në formën e grupit të strukturuar kriminal, si dhe grupi strukturuar kriminal. Në një tjetër episod në shkurt të vitit 2025, i penduari i drejtësisë Nureddin Dumani ka rrëfyer para tokave të zeza disa nga krimet e kryera nga ai dhe banda e një tjetër të arrestuari nga SPAK, Erion Alibej. Dumani ka thënë se pas masakrës së Bradasheshit, ku mbeti i vrarë vëllai Erion Alibej, grupi kriminal do të merrte hak ndaj rivalëve dhe do të vriste në Elbasan kushti dilte përpara. Në porosi të Alibejt, ky i fundit ka akuzuar edhe Altin Docin se kishte qenë në grupin e ekzekutorëve, madje kishte tentuar t'i vriste vëllan, por ishte bllokuar arma. Foltorët e Berishës për të thirrur njerëz në protestë kundër qeverisë po japin atij sinjale se përpara kësaj duhet t'u japë llogari demokratëve të thjeshtë që nga premtimet e pambajtura të kuvendit të rithemelimit e deri tek promovimi i figurave që deri dje e sulmuan atë si Gazmend Bardhi, kështu ndodhi edhe të martën pas ditën e Lezhë.
Berisha mbajti foltoren e parë për këtë vit, edhe pse viti antidiktatur s'ka nisur dhe aq mirë. Probleme nga drejtësia po i japin me rithemelimin, por edhe këtë, si 13 vite opozit, u afaturoi demokratëve. Betej nuk e kishit vetëm me qeverinë shqiptare dhe misionarët e saj në Partitë Demokratike. Beteja ju ishte globale. Zgjodhet pluralizmin që themeluat, shpëtim leti, atë izolim, besuan se na varrosen 7 pashë në tokë me izolimin. Ja ku jemi sot. Por demokratët që paguajnë faturën e din mirë edhe çmimin. Keni shumë shputin nga baza prej u bën 8 muaj, sepse kjo baza, kjo po ama në Partinë Demokratike gjallë. Dhe unë besoj se kjo është jo fajot personal, po kes informimi që bëhet nga numri 2 i Partisë Demokratike dhe më poshtë. Dhe kryesisht drejtuesit e qarsheve, sepse drejtuesit e qarsheve janë të mrum, janë në lista të mbyllura dhe nuk besoj se nuk i njohin mirë as demokratë. Desha të pyes, si ka emrin klinika e Burgut Fierit, ajo që mbjell flokët? Dhe pastaj personazhet që dalin kanë sukses paralel politik me të njëjtën sigël. Po u t'jap ty fjalën e nderit. Ju kur nuk do mund ta marr kush këtë për interesa personale e vetjake. Ata që e bën këtë, ata u shuan emri tyre, nuk është më. Por kjo parti nuk është kur parti as e lejeve të ndërtimit, as e pallateve pa leje, as e fshehjeve të krimeve. Për lidhje me krimin, doktori së fundmi ka akuzuar takimet e Saljanit, por 4 vite më parë e kishte radhën Gazmend Bardhi për vrasjen e Pierin Xhuvanit te Elbasanit. Njëri po ja probleme me kallëzimet e vjetra nga brenda, tjetri me foltoret paralele nga jashtë. Për t'i paralajmëruar, Berishës ju kujtua vetëm një emër, jo rastësisht një javë para 21 janarit, i fundit që provoi ta sfidoj, Lulzim Basha. Një kalpsire brendshme e kapi Partinë Demokratike. Një kryetar që ju dhat besimin, ditën ishte me ju, natën me Edi Ramën ndante parat dhe pazaret. Punonte kundra jush, punonte kundër idealeve tuaja, interesave tuaja. Ai që kujton se mundet të bëj, mund të ta themi të lulzoj në këtë mënyrë, ai gabon. Ti do përfundosh një lloj si ata tjerët, edhe pa asnjë emër. Nuk të ka borxh, kërkujt kjo, as Sali Berisha. Por doktori para demokratëve bëri një pas. Ai për herë të parë siguroi se pasardhësi i tij politik nuk do të vijë nga familja, por ka një kusht themelor për të qenë kryetar. Si fillim, duhet të ketë vota. Nuk kam nërmend të la pasardhës as vajzën, as djalin tim. Pasardhën ja u la ju, do ta zgjidhni ju, atë që të besoni më shumë. ABC News ka ndryshuar kanal. Si ta gjeni? E thjeshtë. Bëni kërkim automatik në televizorin tuaj, dekodra digital dhe Tring, dhe ABC News do të shfaqet në listën e kanaleve tuaja. Ne jemi kudo. Sterilizimi i pajisjeve kirurgjikale të spitaleve nuk do të ofrohet më nga privati. Vendimi i qeverisë parashikon që ky shërbim të ofrohet nga shteti me anë të një operatori kombëtar për të gjitha spitalet publike, por nuk përjashtohen edhe spitalet private që do ta kërkojnë atë. Financimi fillestar do të jetë 200 milion lek nga buxheti i Ministrisë së Shëndetësisë. Shërbimi i sterilizimit për pajisjet kirurgjikale në vend do të kalojë tashmë në menaxhimin e shtetit. Sipas vendimit të qeverisë për të menaxhuar këtë shërbim, do të ngrihet një shoqëri aksionare me kapital 100% shtetëror, e quajtur operatori i shërbimeve të integruara të sterilizimit. Kapitali fillestar për krijimin e operatorit është 200 milion lekë, financuar nga buxheti i vitit 2026 i Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale.
Shoqëria aksionare Oshis do të ofrojë shërbimet kundrejt të gjitha spitaleve publike universitare, rajonale dhe bashkiake në Republikën e Shqipërisë kundrejt pagesës. Po ashtu, operatori shtetëror mund të ofrojë shërbime të tjera shtesë edhe për subjekte private. Të ardhurat e arkëtuara më pas do të përdoren po nga vetë shoqëria. Ministria e Shëndetësisë dhe Mirëqenies Sociale do të ketë detyrimin që të i sigurojë shoqërisë aksionare mjediset e punës të nevojshme për fillimin e ushtrimit të veprimtarisë. Operatori kombëtar i sterilizimit do të ofrojë kundrejt pagesës sete të personalizuara të instrumentave kirurgjikal steril, furnizimin me material mjekësor steril një përdorimësh në sallat kirurgjikale, menaxhimin dhe administrimin e stacionit qendror të sterilizimit në QSUT, ofrimin e instrumentave kirurgjikal sipas tipologjisë së ndërhyrjes, të paketuara në sete individuale për çdo pacient, si dhe menaxhimin e cikleve për ripërpunimin dhe sterilizimin e instrumentave apo furnizimin me veshje sterile salle. Koncesioni për sterilizimin u firmos në dhjetor të vitit 2015 dhe ishte një kontratë koncesionare 10 vjeçare për sterilizimin e instrumentave kirurgjikal në spitalet publike me një vlerë prej 100 milion eurosh. Ishte gjithçka e përgatitur dhe për edicionin e mesditës. Ju ftoj të klikoni në webin tonë abcnews.al për tjera zhvillime në radio, na gjeni në frekuencat 105 FM. Në vijim do t'jeni me kolegun Ertan Prifti që ndroni me ABC.